Martin Samaj është autori më i shquar postmodernist i letërsisë shqipe, studiues dhe gjuhëtar i njohur që të gjithë jetën e kaloi në emigrim. Ai ka drejtuar katedrën e albanologjisë në Munich. Poeti ndërrimtar Martin Samaj lindi në vitin 1925 në Temal të Dukagjinit, në vitin 1948 u arratis nga Shqipëria për t'i shpëtuar ferit komunist. Më vonë, duke u endur nga Beogradi në Rom, nga Roma në Munich, do të kuptonte se ai mund të shkonte kudo me përjashtim të vendit të vet, kur nuk po kthehej as i vdekur. Ishte nxënësi i jezuitëve, gjë që përcaktoi për gjithë jetën orientimin e tij kulturor e intelektual. U bë kështu vazhduesi më i denj një veprës autorëve të letërsisë shqipe në gegnisht, nga Budi tek Mjeda e Koliqi, ndoshta i vetmi autor modern shqiptar i denj për të vazhduar trashëgiminë e tyre të ndritur. Emri Martin Samaj na kujton veprën e tij gjeniale që nis vëllimin poetik. Një fyllë ndërmale e botuar në vitin 1953 në Prishtinë, e vijon me botimet në revistën Sheizat, me vëllimet Legjenda, Lirika mes dy moteve dhe Njeriu me vete e me të tjerë, romanet Djella, Dranja, Shkundullima, Rath dhe Karpa, si dhe antologjin Këngë Shqiptare. Samaj është një ndër albanologët më të shquar, kryesisht me punimet e tij mbi gjuhën shqipe, historinë dhe të sotmen e saj. Ndër studimet kryesore mund të përmenden Meshari Gjon Buzukut, tekst mësimor i gjuhës shqipe, e folmja shqipe në provincën e Avellinos, e sidomos gramatika shqipe. Martin Samaj vdiq në vitin 1992 në lëngjes të Bavarisë.